Ky burri varfër u martua me një grua manitëse. Një ditë ai vendosi ta surprizonte. Megjithatë, kur ai u kthye në shtëpi, ajo bëri diçka që e bëri të shaq. Ishte një mbrëmje zënë së premtes me njerëz që hynin dhe dilnin nga një restorant i njohur në qytet. Evelyn, një kamariere në restorant, mërmëriti me vete ndërsa po shkonte drejt një koshi plerash për të hedhur mbeturinat. Ajo kishte një mëngjes mjaft të ashpër. Fëmija i saj më i madh, Amanda, 6 vjeçe, u zemërua për shkak të një kukulle që ajo donte. Miku më i mirë i Amandës e mori kukullën nga prindërit si dhuratë për ditë lindje dhe vogëlusha donte të njëjtën. Por kjo kukull porcelani ishte shumë e shtrejtë. Evelyn rënkoi. Aq sa do të kishte dashur të merrte kukullën, ajo dinte se nuk mund ta përballonte atë financiarisht. Si mund ta shpenzonte aq shumë para për një kukull, ku kishte gjëra të tjera për të paguar? Qira, energji elektrike, sende ushqimore dhe shumë më tepër. Evelyn ende e zhytur në mendime, nuk e pa një shishe të shtrirë pa kujdes në dyshëme, kështu që ajo e shkeli atë. Kova e plerave që ajo mbante ra dhe të gjitha mbeturinat në të shpërnda në të gjithë vendin. O Zot, bërtiti Evelyn e frustruar. Ajo goditi me këmbët e saj me inat dhe mallkoi dheu. Më pas, ajo u kthye me nxitim në restorant për të rrëmbyer një fshesë dhe një tas në mënyrë që të mund të mpastronte rrëmujin. Megjithatë, kur u kthye në deponinë e plerave, ajo pa diçka që e bëri të ndalonte më njëherë. Një burri pastre po merrte mbeturina dhe i vendoste përsëri në kovën e plerave. Kur mbaroi, ai e zbrazi përmbajtjen e kovës së plerave në një kosh aty pranë. Më pas burri pastre shkoi te Evelyn dhe i tha asaj kovën e zbrazët të plerave. Unë isha duke qëndruar atje, kështu që të pash kur shkele shishen. Shpresoj të mos jesh lënduar, tha ai. Jo, jam mirë, u përgjigje Evelyn. Më pas ajo i falenderoi dhe u kthye në restorant. Për disa arsye, Evelyn nuk mund ta hishte nga mendja të varfrin. Edhe pse ai duke i pa rregullt, ajo mund të dallonte sa ishte në fund të 30-ave. Si mundet që dikush kaq i ri të jetojë jashtë rrugëve? Pse nuk u përpoq të gjente një punë? Pyeti Evelyn, duke i hequr me shpejtësi mendimet, duke menduar se nuk ishte puna e saj. Por, ai sa ajo ndije në këtë mënyrë, ajo ishte po aq kurioze për të dëgjuar historinë e tij. Rreth një orë më vonë, Evelyn vendosi se duhet të shpërblente mirësinë të pastrehit. Kështu ajo mori pak ushqim nga një nga punonjësit e kuzhinës dhe doli jashtë për t'ia dhënë. Por kur arriti në zonën e plerave, nuk e gjeti dot njeriu në pastre. Evelyn mendoi se ai do të ishte diku afër restorantit, kështu që ajo filloi të kërkonte për të. Pak minuta më vonë, ajo gjeti atë vetëm në një kopsht afër restorantit. Evelyn u ofrua burrit, i dha ushqimin dhe e pa teksa e gëlltiste. Ajo mund të thoshte sa ishte i uritur. Duke parë burrin e pastre teksa hante me nxitim, Evelyn i erdhi keq dhe në atë njëjtën kohë, ajo u ndjem mirënjohëse për jetën e saj. Tose kishte qenë në depresion kohët e fundit sepse kishte vështirësi për të paguar faturat, gjendja të pastrehit e bëri atë të vlerësonte gjithçka që kishte. Të paktën familja e saj hante 3 vakte në ditë, kishin një çatim pikok dhe ajo kishte 2 fëmijë të cilët i donte me gjithë zemër. Asnjëri prej tyre nuk i tha asnjë fjalë njëri tjetrit. Ndërsa njeriu i pastrehante ishte filloi të bëhej pakëndshme, Evelyn vendosi të fillonte një bisedë. Ju e dini, jeta është e paparashikueshme. Ne kur nuk e dim se çfarë do të ndodhë më pas, tha Evelyn. Ajo vazhdoj të fliste se si jeta ndonjëherë mund të ishte mizore dhe para se ta kuptonte, i tregoj të pastrejit se si ishtë bashkëshorti saj u largua papritur nga shtëpia 2 vjetë më parë. Disa muaj pasi ajo u largua, ajo mësoj sa ishte martua me një grua të moshuar të pasur dhe jetonte me të. Si mund të ishte dorë nga gjithçka që kishim? Si mund të më linte mua dhe fëmijët? Tha Evelyn dhe lotët i rodhën nga sytë. Evelyn ishte ende duke derdhur zhgënjime dhe dhimbjen e saj, kur papritmas ajo u kujtua se i pastreu nuk i kishte thënë asnjë fjalë. Ajo u ndje më njëherë si budallaqe. Si mund të hape me një të huaj dhe madje të qaj para ti? E ndjerë në sikletë, Evelyn u ngrit shpejt për t'u larguar, por sapo ajo hodhi hapin e parë, i pastreu theu heshtjen. Unë nuk kam qenë gjithmonë i pastre, tha ai. Pastaj ai vazhdoi t'i tregonte Evelyn se si humbi gjithçka që zotëronte nga gruaja e tij kur ajo u divorcua. Divorci ndikoi në shëndetin e tij mendor dhe ai filloi të pinte për të lehtësuar shqetësimin e tij emocional. Për shkak të zakonit të tij të dëpirit, ajo bë më pak produktiv në punë dhe përfundimisht u pushua nga puna.
Më pas ai nuk mundi të gjente një punë, sepse kompanitë në të cilat aplikonte, shpesh i bënin kontrollet e historisë dhe kur zbuluan arsyen që ai u pushua nga puna e mëparshme, refuzuan ta punsonin. Burri pastrej i tha Evelyn se besonte se gjithçka do të ishte mirë. Pastaj u ngrit, e falenderoi për ushqimin dhe u largua. Të nesërmen në mëngjes, ndërsa bënte mëngjesin për fëmijët e saj, Evelyn bëri edhe disa për të varfrin. Kur ajo shkoi në punë, ajo shkoi shpejt në kopsht me shpresën se do ta gjente atë atje. Mirërisht, ai nuk ishte. Të nesërmen Evelyn shkoi në kopsht për ta takuar, por ai nuk ishte aty. Kjo vazhdoi për rreth 2 javë dhe Evelyn filloi të friksohej se ajo nuk do ta shihte më. Një javë më vonë, kur një shofer kamioni plerave erdhi për të zbrazur koshat e plerave, Evelyn e pyeti nëse kishte parë ndonjë të varfër për rreth. Shoferi kamionit i tha saj se nuk ishte parë asnjë të pastrej në zonë, por mund ta çonte në një urë ku jetonin shumica e lypsarëve dhe të pastreve. Pas 30 minutash, kamioni u ndal përpara urës dhe Evelyn zbriti. Pak metra larg vendit ku qëndronte, ajo vuri re të pastrejin të shtrirë në tokë. Kur ajo shkoi drejt tij, ajo e preku dhe kuptoi se ai po digjej. O Zot, duhet të shkosh në spital. Evelyn e zuri paniku. Nuk kam para, nuk kam para, u drodhi pastrehu. Evelyn e pyeti shpejt shoferin e kamionit nëse mund t'i çonte në spital dhe ai ra dakord. Në spital Evelyn pagoi për trajtimin e tij. Të nesërmen ajo shkoi për ta vizituar atë dhe gjithashtu solli disa rroba për të që të kishte diçka për të ndërruar. Një javë më vonë, kur Evelyn doli nga puna, ajo qëndroi jashtë restorantit duke pritur për një taksi. Pikërisht atëherë ajo vuri re të pastrehu nga larg. Burri, i cili tani ishte shëruar, kishte veshur rrobat që ajo mori për të dhe duke shumë mirë se hera e fundit që ajo e pa në spital. Erdha vetëm për të thënë faleminderit, tha i pastrehu me zbusqeshje zgazmore. Pikërisht atëherë, Evelyn i tha se do të donte të dinte emrin e tij. "Është Joel," tha ai. Dyshja folën për disa minuta të tjera dhe Joel i tha saj se duhet të largohej. "Do të ktheheni në ura apo jo?" pyeti Evelyn dhe ai pohoi me kokë. Në atë moment i tha burrit se ai mund të vinte të jetonte me të derisa të gjente një punë. I mbetur pas zgjedhje tjetër, Joeli pranoi të jetonte me të. Në muajt që pasuan, të dy afruan më shumë. Joeli bëri gjithçka që mundi për të ndihmuar Evelyn. Ai ndihmonte në punët e shtëpisë, i merrte fëmijët nga shkolla ndonjëherë dhe gjithashtu bënte disa punë të rëndomta për fëmijët dhe ata e paguanin. 3 muaj më vonë, Joeli vendosi të shprehte mirënjohjen Evelyn për gjithçka që kishte bërë për të, duke i bërë një dhuratë surprizë. Kështu një mbrëmje, ai i tha Evelyn se do të donte të bënte një shëtitje për rreth 30 minuta, për 2 orë më vonë, ai u kthye në shtëpi me disa dhurata për Evelyn dhe fëmijën. Ai shpenzoi shumicën e parave që kishte fituar duke punuar për fëmijët, vetëm për të bërë Evelyn dhe fëmijët e saj të lumtur. Ai mori amandës një kukull, edhe pse jo aq të shtrenca ajo që ajo donte, por vogëlusha e pëlqeu shumë. Ai mori për të voglin një palë atlete dhe për Evelyn parfumin e saj të preferuar. Evelyn nuk u besonte syve. Ajo ishte aq e lumtur sa e përqafoi Joelin dhe i tha se kishte edhe ajo një surprizë për të. Kështu ajo u kthye me nxitim në dhomë dhe u kthye me një dokument. "Unë do të ta jepja këtë më vonë sonte," tha Evelyn dhe i dha Joelit dokumentin. Ishte një letër e hapur për pozicionin e menaxherit të marketingut në një firmë të lartë. Evelyn bëri të pamundur dhe intervenoi që Joeli të gjente një punë të paguar mirë në një nga kompanitë e një miku të vjetër. Joeli nuk u besonte syve. Ai ishte aq i lumtur sa derdhi lot gëzimi, nuk do ta marr kurrë këtë si të mirëqen, tha ai duke përqafuar Evelyn. Të hënën tjetër, Joeli filloi punën e tij në kompani. Çdo mëngjes dyshja i linte fëmijët në shkollë dhe më pas shkonin në rrugë të ndryshme. Shumë shpejt, Joel dhe Evelyn u tërhoqën nga njëri tjetri dhe në një natë të bukur të ftohtë, ata ndarë një puthje. Ishte romantike dhe bukur. "A do të më bësh nderin të bëhesh gruaja ime?" Joeli e pyeti atë natë dhe Evelyn tha, "Po, po, do të ta bëj." Një vit më vonë, ata u martuan dhe u vendosën në një apartament më të madh. Megjithëse Joel tani po bënte mjaftueshëm për të kujdesur për familjen, ai kërkoi Evelyn të ndalonte së punuari në restorant dhe këshilloi atë të bënte gjërat e tjera që i pëlqente. Evelyn e dëgjoi dhe la punën. Ajo filloi një blog ku shkruante për mëmësinë dhe martesën. Grumbulloi një numër të madh ndjekësish dhe fitonte para nga faqe dhe website-i saj mediave sociale. Çfarë mendoni për vendimin e Evelyn për të ndihmuar Joelin kur ai ishte i pastre?
Na tregoni mendimet tuaja në seksionin e komenteve më poshtë. Mos harroni të pëlqeni dhe të abonoheni për më shumë histori të mrekullueshme.